Kalzoni drejt, çka ka qenë loja optimale për juve dëve, qysh e keni planifikuar deri në fund? Qysh kish shumë më kon? Vetëm susën sa të mëzonsja. Qysh e shkon loja optimale? Ah, të po bash si Linda ti me mbyllur. Vetëm susën. Se pa lidhje femëni. Sa për mund të shkryjët? Pëshëllë më ratë gojë. Pa lidhje. Pëshëllë atë gojë. Pëshëllë atë gojë. Atë gojë pëshëllë. O shte në canë, ty me ta... Pëshë, ku t'je për mendje këta ngullë. Qëto jeti? Ku t'je për mendje këta ngullë këtina?